Ashtu si në të gjithë fakultetet e tjera dhe në atë të shkencave shoqërore të Universitetit të Shkodrës Luiq Gura Kuqi, vazhdojnë regjistrimet për maturantët të cilët duan të ndjekin programet e studimeve që ka ky fakultet. Arben Prendi, drejtori i departamentit të letërsisë, njëkohësisht dhe pedagog në këtë fakultet, thekson se pasi kryen studimet, gjetja një pune është e vështirë, por për studentët të cilët përfundojnë programet e studimeve letërsi dhe gazetari, mundësia për punësim është më e madhe. Dy programet që ne kemi, gjuhë letërsi dhe gazetari komunikim, janë dy programe në fakt me traditë në universitetin tonë, fakultetin tonë, shkenca shoqërore. Janë dy programe të konsoliduara tashmë. E që kanë, si tush, e kanë tregu vlerat e tyre gjatë në vite, janë shumë ata që janë diplomuar në këto programe dhe sot një pjesë e mirë të janë të punësuar në sektor të ndryshëm të marrësimit, kulturës, komunikimit, jo vetëm në veri, po dhe në Tiranë, po në ku do të më thanë në Shqipëri, ku ekziston mundësia për të punësuar në këto programe. Pra, du të theksoj që këto dy programe janë programe që sigurojnë profesion. Ekziston një treg tradicional i punës. Pedagogu Arben Prendi ka një thirrje për të gjithë maturantët, të cilët presin të nisin studimet e larta këtë vit. Natyrisht, në këtë rast dëshiroj që t'i ftoj maturantët kryesisht veriut, rajonit veriut, por edhe maturantët shqiptarë që banojnë në trojë shqiptare në Malin e Zi, po edhe në trojë shqiptare në Kosovë, në shtetin e Kosovës, për cilat ka kuotat veçanta. Në programet të una studimit, në programet të gjuhë letërsi dhe gazetari komunikim, të dy programe pra kemi në si departamenti letërsis dhe pjesërisht në departamentin e gjuhësis. Raundi i parë regjistrimeve ka nisur që prej datës 2 shtator dhe ka 7 faza, të cilat do të zgjasin deri me datën 15 shtator.